shkatrujën varë për Amerikën. Edhe kanë thonë fjallin e fundi roft Amerika. Unë habitëm, Amerika qërë boni. Me këto të varëmet për shkatrujën nuk ka boni që të ta ndere. Po boni socialistët, komunistët, gjithë që të ta ndere. Tu, gjithë burgosën për dikë jemi, ne gjithë tu, nuk kemi asë shoqatë s'kemi, ne ne jemi, dëmëdhën, grupi i grevistëve 2012-ës. Këto jemi ne, këto jemi, e ne këtu pa një histori nuk po i këtë amore gjithë bota. Të cilët u kanë gjelur peng që nuk kanë marrë vlerësimin e tyre, ka që kanë ndruar jetë? Nuk kemi demokrat falso që jo ma jo shoqata, jo drejtë, jo shejtoni. Po të burgosur që u kanë gjelur peng, si thuash, për të marrë vlerësimin e tyre dhe që mund kanë ndruar jetë, ka? Sa, ka sa dush, që ka një pengë s'kanë morë vesimi, gjëmën kërë familjarët, do më thonë, bitë të tyre gjëmën, e i gru këtu, e shka jeta, pruja tre paqetëve ujë, i kështë vdekë burri, ka morë kisën e dytë. A e ditë, se i Petrelës. Se i Petrelës. I ngeli, më falë, i ngeli pengë pjesës më të madhe, që sot nuk jetojnë dhe i ndritë shpirti, ku do që t'jenë, pa që në shku më parajs, i ngeli peng, nuk pan një dit demokraci në Shqipëri. A ju ishte pengu me i mal, i luftetarve të vërtet, dhe më thënë, që ram për ideale në për burgjet politike, bën me dekada burgje, bën me Samid Anglia, 23 vjetë burg, dhe vdikë në burgun e Sarandës, nuk pan demokraci, edhe s'ka demokraci në Shqipëri. Ti marrë dhe zotrinve? Po, Zotri, ju kush jeni? Unë jam Petrit Libo. Unë jam një nipi ishtë Ramadan Libos, që ka bërë 18 vjetë vetë në Burrel. Dhe unë në atë kohë, do t'i shkonja se kisha gjatë, duke ndimuar, duke i quar, sa që pak mundësi sa kisha në i ushim në i diçka. Pa jo kohë e atërshme, ashtu ishte të vëzhgonjin të sigurimin nga mraba, edhe nuk kisha apsir, nuk as shkolla, as i gjë, sepse mu pre në ëndrat e mia, duke ndjekur gjagjajnë, për zekutimi bënte punë e vetë, ashtu përfundova dhe unë në burgja, arrita dhe unë duke u arratisur, sepse po nuk u kisha jetës më të regull, sepse po unë dishnja së më ljeni në apsir, as për shkolla, as për punë, ku dojnja të punoja nuk më... Nuk të linje të punoj? E, u dytërova dhe unë në 88-ën për të kalu kufirin, u kapa në Prejas, në Librasht, më mbajtën 3 vjetë e tusi, gjësa u qëfiqizu neni, më basi u qëfiqizu neni, më gjetën në arsyen, më dënuan, më quan, pon Burrel, ku kisha gjagjajnë, sa po janë liruar, ata më kanë që mua ti, kam gjetur të gjithë gjërat e gjajës të pash dukura. Dhe pak, do më thënë, kjo mori rrjedha ime që u përzekutova dhe unë bas gjajës. Sot jam 66 vjeç, jam pa pension, sepse kjo qeveri që yri në 2012, në 2012, në atë kod sistemit, as i ditë punës e jo burg, jo... Edhe 12 vjetë që erdhën ta në pushtet nuk më afru një punë, sa do një rohe, një bachevanë, ose i ditë shka, një punëtor të thjesht, mi dojgjën 14 vjetë dhe dalë jashtë sistemit pensionit. Dhe më trajton bashkia e Kamzës, Rakip Suli, me i pension 13.000 lekë vjetra. E ka kalu bashkini, a ka dorzu patronazistëve, i ka bo gjithë patronazistët, i ka bo drejtora, dhe të gjithë ata e kanë bu bashkin familjarë. Gjdo patronazistë, drejtor që është në bashkin e Kamzë, nga 3-4 pjestar familje i kanë punë. Të fokusohemi të problematika juaj. Atere, dhe kjo grevë që ne sot jemi të mbledhur këtu, jemi në radhë parë për të dëshpërblyer të trashëgimtarët. Unë jam biri Ramadanit, është ndarë vetëm i kës, janë dhe 66 milion pa marë. Kur kësët kanë shkuar dhe kej treti, unë kam ne kena marë një, sepse ashtu u bënë qërap në atë fillim, se si nga tranosën, se si i bënë, dhe i bëjë thirje që Ministrisë Financave ta shikojë dhe të në kthej përgjigje, ku qalon kjo dosje, ku është arsyeja që ta dimë. Sa do të vazhdoni grevën e urisë? Grevën deri në përfundim. Në fund fare ne kërkojmë edhe një takim me kryeministrin, sepse gjithë vinë japin llafe premtime dhe boshe, gjithmonë kemi bërë disa greva, por pa prezencën e kryeministrit. I bëjmë thirrje, 3-4 nga ne grevistët, ta harxojnë një gjysore, një orë kohë,
ti mari të konsultoj ku janë, ku çalojnë gjërat. Ti ket aty në Trujez, ball për ball, sa të shusjerojnë gjërat. Jo çoj një edhe njëri e le një fjalë tuaj, një matë e nuk